Më mirë. Drejtoj Shumë pak, bukur. pak film. Megjithë është pak. Po t'ja tregoj mbrapa asaj, si e do ti, edhe ajo të bindet. Tjetër. Frigoriferi. Hape, i kishte gjitha. Po është, nuk është tërhequr. Nuk është tërhequr, shumë bukur. Për mazët e dritareve, Ishte gjithë lurë. pa fshirë, Okej. edhe poshtë. Qese kushin në rregull. Shumë. Ato dy tavolinat i ka fshi. Pra për ty tani dhe më thënë, sa gabime dolën kishte kjo dhomë? 8 gabime. 8 gabime vetëm dhomë. Tetë. Po tualet? Tualeti nuk ishte. Nuk ishte? Jo. Okej. Ishte shumë mirë. Tavolina e balkonit? Duhet të ishte me drejtë, duhet të ishte Jo, pastruar. ishte pa fshi. Pa fshi fare. larë, po. Shumë bukur. Kështu dyshemeja e larë, dollapi në rregull, i larë, i pastruar. Dyert këto? Dyert ishin pa larë. Okej, shumë mirë. Veç tualeti ishte. You have the list Yeah, it's outside. together. Po e ke listën tënde ti? Edhe Edhe Angelika, merr të gjitha. Edhe Angelina. Se sa ashtu se i bina se radhën. Johnny! pak e Edhe Gjoni. Jo. Shikoj që Angelina i ka shkruar gjitha. Pa. Tani, si duket Angelina po t'ja heqësh të gjitha këto? Që e Shumë ka. mirë është, është okay mirë me këtu. gjitha. Është po, okay. Po, ke lista Po moment që po. ti hyn edhe kontrollon tani te jotja, ti kjo do jetë karroca. Mhm. Do ketë aty e, te karroca. Edhe ti ja fshin këtu, prap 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 prap, edhe i thua, mi korrigjo edhe një herë gjithë ato. Të punë kam. Edhe ajo, ku ti bët ves tani, që këtu kontrollohet në këtë lloj mënyre, nuk çekojmë gjëra kot. Vet kontrollon edhe veten e vet, edhe ti kontrollon të gjitha zonjat siç duhet. Kjo është puna jote tani. Pra e gjithë thelbi është, bëjmë çfarë bëjmë neve duke mësuar gjithë gjëra, nëse iki unë dhe nuk kontrollohen të gjitha këto hapat, është e kot. Pra roli jot edhe i menaxherit lart deri. Këto dy janë kryesore tani. Jemi okay. Pra duhen kontrolluar.